Përshëndetje të ndëruar miq të emisionit Relax, jemi takuar edhe sot këtu nga studio emisionit Relax për të zhvilluar bisedën me të ftuarin ton, Usam Mehmedi. Në vazhdim të emisionit ne do të flasim për aktivitetet e shoqatave jo qeveritare në përgjithësi, mirëpo theksë të veçantë do japim shoqatës jo qeveritare apo organizatës jo qeveritare Aksi. Përshëndetje dhe mirë se erdhe Usam në Relax. Faleminderit, mirë se u gjetë. Usam, para se të futemi ne në temë, ashtu si që paralajmërova unë edhe për shikuesit, do të na tregosh diçka rreth vetes. Kush është Usami, nga vjen Usami, çka studion, me çka merret? Atëherë, unë jam Usam Mehmedi, vi nga rrethina e Shkupit apo nga Studeniçani i Shkupit. Kam mbaruar shkollën e mesme të mjekësisë dhe aktualisht, më thënë, jam vit i parë në fakultetin e mjekësisë pranë Universitetit Shënë Qirili dhe Metodi në Shkup. Dhe shpresoj që do të vazhdoj studimet në shkencët mjekësore. Shpresojmë që në të ardhmen tek ti të shohim një mjek, një specialist, me që e pas ke pasion edhe shkollimin e mesëm e ke kryer në sferën e mjekësisë dhe fakultetin. Besoj që do të kemi sukses, edhe ne si shoqëri shqiptare, më thënë, kemi nevojë sidomos për mjek shqiptar, sepse edhe pse thonë që studentët aktualisht drejtohen nga ekonomia dhe mjekësia, mirë po besoni që kemi deficit edhe në këto drejtime. Po, mungesë, po. Mungesë edhe në këto drejtime. Dhe është mirë që ne si shoqëri shqiptare kemi student në të gjitha drejtime. Pa tjetër, asë që diskutohet. Por ti, pse vendose që pikërisht të studiosh mjekësinë? E ke të trashëguar këtë si profesion nga familjarët, ose thjesht e ke pasion dhe dëshiron këtë profesion? Fillimisht është pasion, ajo që më shtiri që unë t'jem në mjekësi, ajo pjesa humane që, dhe më thënë, përveç asa që ti e bënë punën që e ke të obligueshme, është pjesa tjetër humane, cilë është edhe shenjtërore. Dhe elementi ditë, dhe më thënë, mund tjetë edhe një familjarë të cilin e kam, dhe më thënë, është specialisti diplomuar në pediatri, ajo, dhe më thënë, është si shtis apo si motiv i imi që unë të arrej sukseset, po edhe të vazhdosh, përgjërisht. Usam, shumë mirë e theje ti, du më thënë se më te e për të ka shtyrë normal se është profesion i shenjtë dhe është profesion human. Du më thënë, vërejtë se ti e personi në gjeshëm, du më thënë, sa i përket humanitetit. Po, ashtu, du më thënë, dëshiron që më ndihmosh njerëzve dhe në përditshmëri, me siguri. Po, dhe në përditshmëri, besoj se ashtu jam i ndjeshëm dhe reagojnë situatat ndryshme që janë në aspekt dëshiron që t'i ofrosh ndihmë njerëz ati që kanë nevoj. Mund të nga të rëgosh se si të fillon, dhe me thënë, një dit e kam fjallën gjatë ligjeratëve, gjatë studimeve, shkoni në praktik, ose ende jo? Aktualisht, më thënë, fakulteti mjekësis, vit pas vit i ka disa ndryshime, dhe thënë, ato studentë që kanë qenë më herët, nuk i kam plan programi që kemi në tani. Ne tani me plan programi kemi, dhe me thënë, të ndryshuara, dhe më thënë, disa gjëra, kemi ligjerata, dhe një ditë kemi ligjerata gjithë titën, dhe një ditë i kemi të përzirë, dhe më thënë, edhe ligjerata dhe ushtrime. Ushtrime të banë, dhe më thënë, varsisht nga lënda, në që se kemi anatomi, dhe më thënë, banë në kabinet anatomi, në që se kemi morfologjit të qelizës, ushtrime të banë në kabinet të histologjisë, ku kemi aparatet, dhe më thënë, mikroskop që studionjë, më thënë, rrëth morfologjisë e qilizës. Në fakt, i posedoni të gjithë kushtet e nevojshme për të vazhduar studimet në këtë drejtim, dhe më thënë, në mjekësi? Jeni të knaqë ju si student ma të kushtet që u ofronë? Mendoj se, më thënë, që Universiteti Shënë Qirili dhe Metodi, tani për tani është lider, themi ashtu, në Universitetet të në Macedoni, i ka, këmë dhe në kushtet më të mira, parandaj ne nuk e vërëjmë se kemi munges, sepse po të kishtë ndë një vizet tjetër me kushtet më të mira dhe do të thonim që ne kemi munges të mjetëve. Mirë po, aktualisht, më thonë, është mirë dhe shpresojmë që do të kemi sukses. Jo vetëm unë, po gjithë studentët cilët kanë filluar tani dhe me zipresin se të shojnë se si do tjetë, më thonë, fakulteti mjekësis. I mjekë ju jeni tash viti i parë, në fillim? Ne tani jemi viti i parë. Një gjë që du të takë theksoj është se është viti i parë që
Fakulteti Mjekësisë pranon, do të thon 350 student, edhe është viti i parë që më duket se numri më i madh, jo numri më i madh, po shumë, do të thon ka numër të madh të shqiptarëve. Rekord që do të thon vitet e para nuk ka qenë. Do të thon që në të kaluarën, do të thon një numër i madh të shqiptarëve në Fakultetin Mjekësisë. Pse mendon se ndodh kjo? Do të thon janë më të interesuar, më të vetëdijshëm të rinjt për të studiuar këto drejtime? Mendoj se janë më të vetëdijshëm edhe tani vinë në pitja të vlerat, më thonë që ne po i rikthejmi, ne rinia po i kthejmi vlerave që janë... Që nuk ka vetëm kuantitet, për edhe kualitet, dhe më thonë cilësor. Që janë po një me vlera që duhet të vlerësohen, dhe ato drejtojnë në për drejtimin ndryshme, vret, kjo vret edhe në për, më thonë, edhe pas ligjeratëve, studentët shqiptarë janë, më thonë, në për biblioteka, në për lezimoret ndryshme, që besoj se është... Është rikthyer me një fjalë tradita e vjetër e leximit, të sidomos se studimit, tavam studim në këtë kuptimin e fjalës. Dhe shpesim se do të vazhdojmë edhe kështu. Usam, ne të dëshirojmë shumë sukses në drejtimin që dike për zgjedhur për ta studiuar. Jam e bindur që edhe pas 6 viteve ndoshta nëse jemi këtu do të kemi të ftuar, domethënë si mjek. Tani ne do të futemi në temë pikërisht për arsyen që ti je i ftuar jo në studia. Ndalemi pak tek shoqata apo organizata jo qeveritare Aksi. Mund të na thuash në pika të shkurta kur u themelua shoqata, domethënë organizata jo qeveritare Aksi, pse u pa arsyeshme që të vijnë themelet e kësaj shoqate, kush ishte iniciatori që mori hapat e parë për ta themeluar një shoqatë të tillë? Atër, shoqata qeveritare Aksi apo Arsim Kultur Sport dhe Ekologji, domethënë është themeluar para 3 viteve, në 30 maj të vitit 2013 dhe tani në 30 maj të 2016 ne patëm edhe 3 vjetorin e themelimit të shoqatës, ku e inauguruam me gjitha atë katalogun e gjitha aktiviteteve gjatë 3 viteve dhe besoj se ishte një 3 vit shumë i pasur për shoqatën Aksi, edhe pse shoqata qytetare Aksi është shoqatë lokale, e cila është e shtrirë në territorin e Karshiakës, me lokacion në Studenicën, mirë po aktivitetet e saj ka të shtrirë në gjithë fshatrit e Karshiakës, duke filluar nga fshati Studenicën, Batinc, Moran, fshati Koliçan i poshtëm dhe jepërm, fshati Cvetov dhe fshati, deri në fshatin Neres. Dhe më thanë, kush ishte iniciatori? Iniciator, nga lindi ideja që të krijohet një shoqatë të tillë? Iniciatorët ishin, më thonë, disa studentë dhe profesorët të anës së Karshiakës. Ato, më thonë, shoqata aktualisht numëron 50 anëtarë, mirë po nuk do të thotë kjo që ne jemi të mbyllur dhe të izoluar në atë numër. Çdo kush që mendon se mund të kontribuojë në shoqatë, më thonë, dyert e shoqatës janë të hapura. Çdo kush mendon se ka ndonjë ide dhe nuk mund ta realizojë atë individualisht, është i mirëseardhur në shoqatën tonë që ta bëjnë atë në mënyrë grupore, qoftë ai nuk mund të, më thonë, për arsye të ndryshme shoqata tani, më thonë, është rritur në 4 sfera, apo në 4 sektorë të ndryshëm, si që thashtë në parë, në arsim, në kulturë, në sport dhe në ekologji. Gjithashtu ne kemi bashkëpunim edhe më shëqata tjera, nuk jemi të mbyllur në këto 4, që nuk dhe thot që ne jemi të mbyllur vetëm në këto 4 sektorë, që pëse është të nevojshme, ne bashkëpunim edhe më shëqata humanitare. E zgjironi dhe më thonë edhe më shumë po sfera. Që pëse është të nevojshme, të tjera. Usam, një shoqatë e tillë ka munguar më parë Studenicari në fakt Karshiakës? Po, pasi që Studenicari dhe gjithë Karshiakë numëron një numër të madh të banorëve, mendoj se i ka munguar një shoqatë e tillë dhe shumë gjëra tjera që i mungojnë aktualisht, mirë po ne si sektor civil mendojmë se mund të kontribuojmë vetëm nëpërmjet një shoqate. Dhe shumë gjëra tjera mendoj se do të bëhen në mënyrë institucionale, në mënyrë komunale, të cilët, më thonë, ata i kanë fondet që të kontribuojnë për zhvillim kulturor, arsimor të rive. Dhe besoj se nuk është vonë edhe viti 2013, nuk ishte vonë, thonë më mire vonë se kur. Duke filluar nga viti 2013, deri tani, më thonë, kemi bërë aktivitetet të ndryshme, besoj që ka pasur sukses shoqata, ka kontribuar shumë në ngritjen e vetëdijes arsimore, kulturore, sportive dhe ekologjike në rajonin e Karshiakës.
Ne pak më parë biseduam, tham disa fjalë rreth teje. Të ndëruar shikues, përveç se është student në mjekësi, Usami është edhe antar i shoqatës Aksi. Për atë arsye edhe është prezent për të na treguar edhe aktiviteteve të kësaj shoqate. Si arritë që ti të kiqesh, domethënë, të hysh në rrjedhat e kësaj shoqate? Dhe prej kur ke filluar që ti të jesh pjesëmarrës? Unë jam antar i kësaj shoqate që nga fillimi i shkollimit mesëm. Dhe pothuajse 90% e aktiviteteve të shoqatës kam qenë prezent. Besoj se çdo i ri, çdo gjimnazist, çdo shkollar i mesëm i mungon një aktivitet plus përveç asaj që e ka, domthonë obligative shkollimin. Mendoj se një shkollar i mesëm ka më shumë energji se sa vetëm shkollimi. Atë energji plus do të ta kanalizojnë, domthonë, në drejtime të ndryshme, siç janë shoqatat jo qeveritare, organizatat të ndryshme, ka edhe, domthonë, ka organizatat të ndryshme si janë edhe Kryqi i Kuq që gjithashtu ndihmojnë, domthonë, në humanitet. Edhe në vetëdijsimin, në ngritjen e vetëdijsimit të qytetarëve, sidomos të rinisë në këtë aspekt. Shumë saktë tha edhe ti, potencove, do të thonë që rinia në ato vite ka më tepër energji dhe normal duhet ta përdorë edhe për mosha, sidomos mosha e shkollimit mesëm është shumë moshë ndjeshme, do të thonë atë thash edhe më parë atë energji që ka plus do të ta kanalizoj në drejtim pozitiv, të kontriboj në arsim, në kulturë, në sport, në humanitet. Jo që vetëm kontribon për shoqërinë, por njëkohësisht përfiton edhe për vetveten. Unë personalisht, po edhe gjithë anëtarët e shoqatës, kemi përfituar shumë nga shoqata, më thënë, mënyrat e organizimit të evenimenteve të ndryshme, e shumë aktivitetet të tjera. Keni fituar një përvojë, në fakt, një eksperiencë. Nesër, më thënë, që fëse... Do ju sjellë dobi në të ardhmen, po. Që fëse punsojemi ose dikun në një institucion shtetëror, besoj se paka shumë është e njëjta punë edhe në institucionet e ndryshme, më thënë. Me gjithë se ti e fiton një përvoj plus dhe je i gatshëm që të kontribuosh më shumë në atë profesion që je. Je i vetëmi, dhe me thënë, në fakt, ke qenë i vetëmi që në zënës që je kiqur në këtë shoqat, ose ke qenë një numër i madh në zënës ishtë, dhe cili është aktiviteti ju t'i pare, më banë mend? Nuk jam, dhe më thënë, i vetëmi, ka dhe shumë shkollartë mesëm që janë në shoqatë, kryesisht, dhe më thënë, shkollartë mesëm dhe student, dhe më thënë, qëllimi i shoqatës, dhe më thënë, ngritja e vetëdijes arsimore dhe kulturore tek studentët dhe nxënësit, duke mos i përjashtuar edhe, dhe më thënë, edhe klasat tjera, bosferat tjera të njerëzve, mirë po, aktualisht, në tonë shëqata, më shumë aktivistët apo antartë të shëqatës janë nëzënës dhe student, të cilat janë të gatshëm gjerë që të kontribuojnë në përmjet aktiviteteve të ndryshme. Që organizantë, me thënë, në shëqatë. Prej, dhe me thënë, tre vite ka që egziston si shëqata Aksi, prej atëherë deri më sot, me vullnet të mirë dhe me dëshirë për të kontribuar në afirmimin e vlerave pozitive në shoqëri, rinia që kontribuoj në themelimin e kësaj shoqate, me përkushtim realizoj edhe njësër projektesh në fushat të ndryshme të jetës shoqërore. Si pas te e fakt, cilat aktivitete mund t'i veqosh si më dobi prurse për shoqërin? Flas prej fillimit, dhe me thënë. Në qëse do t'i kisha klasifikuar, do t'i kisha klasifikuar si pas shkronja, dhe me thënë, do atë filloj nga arsimi, ka kontribuar, shoqata ka kontribuar shumë në ngritjen në vetëdijes arsimore, në vlerësimin e nëzënzve, studentve, dhe gjitha tjere të janë admirues ndaj arsimit. Kemi projekte me nëzënzit shkollave fillore, dhe më thënë, ata mund që të dritonë të shoqata të antarëson, dhe më thënë, kanë kurs në gjuhën angleze në bashkëpunim me shoqatën Vizion Akademie, të cilët pajisin në fund, dhe më thënë, me certifikat të kategorisë të cilët ata mësojnë. Projekte tjera, dhe më thënë, me nëzënzit e shkollave fillore, ka qenë projekti i vizitimit të muzeot nacional, dhe më thënë, atë që e mësojnë, dhe më thënë, në histori, ta shofin edhe në muzeot nacional, dhe më thë Se si duket për safëmi, dhe më thënë ajo që e kanë në teori? Projekt tjetër i nëzënzve ka qenë një projekt i përpashkët me nëzënzit e shkollës filore të Lagjës Draqef, e cilë është afër, dhe më thënë, afër
Sudeniçanit. Kam pasur projekte të bashkët me Maqedonasit, që do të thonë qëllimi ka qenë afirmimi i vlerave, toleranca ndërfetare dhe ndëretnike. Kam vizituar monumentet historike si dhe kultet fetare, xhamit dhe kishat. Kështu janë, do të thonë, janë njoftuar nxënësit shqiptarë në Maqedonas. Për nxënësit e shkollave mesme ka program tjetër. Në shoqatë organizohet, do të thonë, është një projekt lexo debato përfito, i cilin aktualisht edhe unë jam si antar në atë projekt. Projekti lexo debato përfito, do të thonë, është shtrirë në tre fusha, do të thonë, lexim, atë që lexon, do të thonë, ta debatosh me tjerët, e cila është një mënyrë shumë e mirë e shkëmbimit të mendimeve, sepse ti e lexon ndryshe një libër, e shoh nga një këndvështrim tjetër, më thonë, atë libër. Kemi parë, më thonë, gjithë ja filma së bashku, edhe, më thonë, aktivitetet tjera sportive, të cilat të ndimojnë që ne edhe më shumë të njifemi dhe erave tjera të bëjmë edhe aktivitete më dobi prurëse. Pa, dërse saj përket kulturës, studentëve, në arsim, studentët në arsim, më thonë, edhe mirë pa edhe në qëlla me mes, mi me të kiqën në projektin një që është gjdo mujor, projektin është takimi me profesor, shëqatë më thonë angazhot që të marrë ndë një profesor, të sigurën ndë një profesor e cili profesor universitar kryesisht, dhe më thonë flitet për tema aktuale, mediat të ndryshme, më thonë dhe studentët gjithë, jo vetëm nga rajoni Karshakës, po gjdo kush që donë të vjen në Ligjerat, më thënë, nga profesorët të ndryshme, është mirësardhur, kurse nga sfera e kulturës, ka pasur projekte të ndryshme, një që mund të veçoj është projekti i, më thënë, ekspozitës së veshjeve kombëtare, veglave kombëtare të rajonit Karshakës, si dhe ushtimeve tradicionale, cilë është mbajtur në kurshim lian të qarësisë së Shkupit. Si projekt kulturor do ta përmend edhe, më thënë, të projektin Tradita Vazhdon, e cila organizohet turne çdo vjet në mundje, në mundje tradicionale, siç është pelivanizëm. Janë të interesuar, është të interesuar në fakt dhe rreth i shoqëria për këto lloj evenimente, për këto lloj organizimesh? Po, jeni të kënaqur nga pjesëmarrja? Sidomos, do të thonë, projekti Tradita Vazhdon është në shoqatën tonë është lider i projekteve, sepse është shumë sukses, shumë sidomos 3 vitet e fundit që ne jemi organizator bashkë me Ministrinë e Kulturës, dhe herën e fundit më duket se ka pasur më shumë se mbi 5000 shikues, më thënë, në qendrën rekreative në Sudeniçan, dhe shfrytëzoi rastin që edhe këtë vit, më thënë, më 9 tetor, tani më 9 tetor organizohet i njëjti eveniment në mundi tradicionale pelivanizëm në fshatin Sudeniçan në qendrën rekreative, dhe do të shfrytëzoi rastin që çdo kënd të aftoj në Sudeniçan atë ditë, çdo sportdashës i mundjes tjetë aty në Sudeniçan për të parë këtë evenimet, këtë turne, po. Ndërse sa i përket sferës së sportit, në Sudeniçan organizohet çdo vjet Kupa e Karshakës, në tonë nëndërmjet nxënësve të gjithë shatrave të Karshakës, nxënësve të shkollave filore, ato në tonë përzgjidhen nga arsimtarët e shkollave filore, bën ekipet si pas klasave dhe pas taj, në tonë, krefen shortet e ndryshme, është shumë e tërhecëse, sidomos në të në kërë i shef në fëmijit, duke u kënaqur me sport, në një mënyrë ata edhe shoqërohen ndërmjet veti dhe... Dhe në një farë mënyrë ndjejnë vetën se kanë vlerë, do me thënë, se merën parasysh edhe mendimet ose... Mendimet në ndryshme. Usam, mendojnë se këto lojë aktiviteti që organizon në aksi, do me thënë, në kuadrë të aksi që organizon këto që ti përmende, mendojnë se në një farë mënyrë janë tërhetëse për rininë? Edhe në një farë mënyrë i ruajnë ato tradita të vlera tona kombëtare? Mendoj se janë të rejtë që për vetë faktin se çdo ditë të shoqata janë dritonë edhe në zonë, bile edhe në zonës të shkollave filore, se cilët të shohin si një shoqatën, si një vlerë dhe si duan të kontribuojnë, më thonë, për shoqërinë dhe për shoqatën. Ajo, më thonë, është një indikator që ne të vazhdojmë dhe të punojmë me... Ju jep edhe më tepër kurajë për të vazhduar me projekte të reja.
Shoqata Aksin ngadalë për sigurt e merr edhe atipitetin e motorit të ndryshimeve pozitive në Karqia të Shkupit dhe më gjëra që e thatë edhe ju. Çka mund të na thuash më konkretisht rreth këtyre arritjeve? Më konkretisht, më thonë, si që është edhe qëllimi i shoqatës qytetare, besoj se ka kontribuar mjaft në ngritjen e vlerave arsimore, kulturore dhe ekologjike në rajonin e Karqiakës. Tashmë çdo banor i Stuniçanit apo i Karqiakës aksin e shef si një vlerë, ka ata... Ose më mirë thanë si një shtëpi e ditë, ku drejtohen. Nga jo që kemi këptuar, përveç rinis, shumë qytetarë dhe njërës të vullnetit të mire përkrajnë dhe kontribuojnë në aktivitetet e shëqatës. Do me thënë, vërrejtë se kjo shëqatë është prit shumë mirë nga shëqëria, në fakt, ti mendonë se kjo më parë një loj shëqatë e tilë i ka munguar shëqërisë tonë në përgjithsi, ose mendonë se ka pasur edhe me erët prafërsisht kësi loj shëqatë, mirë po jo ma aktivitete ka që të pasur asaj që i ceket ti. Në rajonin e Karqiakës, pëthuaj se nuk ka pasur rast një loj shëqatë, shëqatë jo qeveritarë dhe jo profitabile, cila me punë vëndetare, të mëndonë, në gjitho kështë shëqatë është i kyqër vëndetarisht, dhe pëthuaj se puna vëndetare është gjithë më produktive. Ajo, të mëndonë, nga ka shtirë që ne t'jemi gjithë në hapë me nevojët dhe me nevojët e nëzënzve dhe studentëve. Ti gjatë bisetës ceke se shëqata organizonë edhe kurset ndryshme, në fakt kurset në gjuhën... Kurset në gjuhën angleze, në bashkëpunim me shëqatën në Vision Akademi. Ky është, më duke të se viti partë, më tënë që është organizu në kurset në gjuhën angleze dhe gjithat të nëzënës të cilët kanë ndjekur kursin në gjuhës angleze, janë pajisur me certifikat valide nga shëqata qytetare aksi. Nësa stado, nëse mund t'i themi, ndjekin kursin të rritë, dhe me thënë? Për ta marrë certifikatën? Fillimisht kemi kurse vetëm për nëzënësit e shkollave fillore, sepse mund të se i taqë, në thënë, i kemi tani për tani, besoj se më vëndë të kemi edhe kurse edhe për nëzënësit e shkollave të mesme, pse jo edhe për studentët. Janë të interesuar nëzënësit për të ndjekur këto loj kurse? Janë të interesuar, më tënë ka pasu një numër mjaftë i mirë, më tënë që kanë ndjekur këtë vit kursin e gjuhës angleze, dhe besoj që do të vazhdojmë me kurset dhe gjitha aktivitetet tjera të cilat i kemi. Kursin e sferë dhe ekologjisë më do të përmendë bashkëpunimin me shoqatën Let's Do It, e cilë është si organizatë në ndërkombëtare, ju vepron edhe këtu në Maqedoni. Në sferën ekologjike kemi pasur projekte të ndryshme të bashkëpunim me shoqatën apo organizatën Let's Do It Macedonia. Në aktivitet të ndryshme, kemi shkuar si antarë të shoqatës pastrimin e rrugëve apo disa parqeve të ndryshme. Kanë qenë edhe këtu, dhe me thonë, ka qenë i knaqëm numri i pjesëmarrësve të cilët kanë treguar vullnet të mirë, dhe me thonë, për sferën e ekologjisë? Besë që po, me Let's Do It Macedonia, kemi pashpunim shumë të mirë. Ajo që vrejë, dhe me thonë, që ne edhe vetë mund të kryojmë, dhe me thonë, të bajmë aktivitet ekologjikë, pas vjetë, pas mbarimit të turneut, ta dita vazhdonë, ne shkuam në gjithë antarët e shëqatës e pastruam gjithë terenin në rekreativë o sportif, e cila një një fanë mënirë ndoshta nuk ishte punë e jona, mirë po pasi që ne kemi si sektor e kolegjinë, atëre e pa që të detyrueshme që ne ta pastrujmë qendrën rekreative dhe sportive në Stuniçan. Është një shembull në mirë edhe për gjeneratat më të reja. Kjo shoqatë sa antarë numëron dhe nga kush mbështetet kjo shoqatë? Aktualisht shoqatë numëron të rreth 50 antarë, mirë po si thash edhe më parë nuk jemi të izoluar në 50 antarë, më tonë gjithë kush që mendonë se mund të kontribuoj, gjithë kush që ka ide, që mund të realizoj, mund të lirisht të realizoj në shëqatën tonë. Si të thashe më pare, shëqata aktualisht vëndetarisht mbahet nga studentët dhe nëzënsit. Ajo pjesa financiare, dhe më tonë, ne konkurojmë në projektet ndryshme në Ministrinë e Kulturës, në institucionet shtetërore, mirë po edhe nga afaristë dhe biznismen vendorët, cilët
në përkrajnë, më thënë, nga ana financiare. Nga institucionet, merrni ndonjëherë përgjigje pozitive, në fakt, për që mbështetur? Po, shumë pak, më thënë, i vetmi bashkëpunim që kemi me institucionet, është, më thënë, me Ministerinë e Kulturës për projektin Tradita Vazhdon. Dhe kjo është aktualisht ajo përkraja institucionale. Mendoj se këtu në Maqedoni, jo vetëm Aksi, po gjitha shoqatat nuk e kanë atë përkrajnë institucionale, sepse tek ne sektori civil shifet si, nuk e di, mendojmë se ne thithim financa, po ne thithim para për diçka tjetër, mirë po e kundër të anëtanë, shoqatat kanë një punë shumë dobi prurëse. Normal, me që kontriboni për gjithë shoqërinë duke organizuar projekte, aktivitetet të ndryshme. Para se të ndalim i pak më tepër edhe tek aktiviteti i fundit, ne do të shkojmë me një shkëputje publicitare. Të ndruar shikues, ndiqni bllokun publicitar dhe pastaj do të rikthehemi në studio, qëndroni me ne. Jemi në studio me tëftuarin tonë Usam Mehmedi, antar i shoqatës jo qeveritare Aksi dhe njëkohësisht edhe një student i ri, nëse mund të quajmë ashtu. Usam, tani rikthehemi pak te trajnimi i fundit që u mbajt nga 13 deri në 22 shtator 2016 në qytetin Timisoara në Rumani, trajnimi radhës i Erasmus plus programit të Bashkimit Evropian. Mund të na tregosh pak në detaje se cila ishte tema që u shqelua në këtë trajnim, në fakt nga Aksi ishit dy antarë, do me thënë një, Usam Mehmeti dhe Burhan Osmani, i cili për fat të keq nuk arriti që të jeti ftuar i on, po çka mund të na thuash pak më tepër rreth kësaj përvoje, sa shtete morën pjesë në këtë trajnim? Fillimisht do të përmend se shoqata qytetare, më thënë, ka tani më ka krijuar edhe lidhje, do të thënë, ka bashkëpunim edhe me programin e Bashkimit Evropian, siç është Erasmus Plus. Unë isha pjesëmarrës, do të thënë, hera e parë që marr pjesë në këtë trajnim. E mirë, po nuk ka qenë hera e parë për shoqatën tonë, pasi që disa muaj më parë ka pasur antarë të shoqatës tonë që kanë marrë pjesë në programin e Erasmus Plus në Serbi, kanë qenë dy antarë të shoqatës që kanë marrë pjesë në trajnim në Serbi, dhe dy të tjerë kanë qenë në Bulgari, dhe kjo, në tonë, për neve ishte hera tretë bashkëpunim me programin e Bashkimit Evropian Erasmus Plus. Programi, trajnimi ishte shumë i mirë, trajnuesit ishin nga Instituti për Zhvillim Rinor të Rumanisë, me bashkëpunim me programin e Bashkimit Evropian Erasmus Plus, i cili program i Bashkimit Evropian mundëson që njohin mes të rive dhe shkëmbim përvoja, traditat, lerat, kulturat, po. Në Romani kemi qenë pjesëmarës ne nga Maqedonia, më do të theksoj se kemi qenë vetëm ne dy shqiptarë dhe 4 Maqedonës. 6 pjesëmarët, më thënë, nga Maqedonia, ka pasur nga shtetet tjera balkanike, si Bulgaria, Kroacia, nga shtetet tjera Italia, Estonia dhe Çekia. Më thënë, 6 shtete pjesëmarës, me nga 6 pjesëmarës. Cila ishte tema, ja, konkretisht, për të cilën trajnoheshi? Tema ka qenë, më thënë, trajnimi ka qenë në sferën ekologjike, më thënë, making growth sustainable, më thënë, të bësh një zhvillim të qëndrueshëm, edhe green entrepreneurship, më thënë, ndërmarsia e gjelbërt, një ndërmarsi të gjelbërt të qëndrueshme. Faktikisht, i bje që ti të kontribosh në ndërmarsi, në biznes plan, mirë po njëkosisht të ruash edhe mjedisin jetësor. Dita e parë, dhe në si në gjdo eveniment, ka qenë njoftimi ndërmjet shteteve, ndërmjet antarëve të ndryshme, ndërmjet pjesëmarës e ati. Projektet kanë qenë shumë të mira, nuk ka qenë programi shumë i ngjeshur, kemi pasur
ligjërata të ndryshme, trajnime të ndryshme, lojra të ndryshme. Don ka qenë shumë kreative dhe besoj që ishte një provojë e mirë, jo vetëm ne, po çdo kush që ka mundësi, do të thonë të bashkëngjitet të programit të Erasmus+, do të ishte mirë të shkonte. Në një farë mënyrë edhe është një lloj shëtitje, shef vende të ndryshme të rajonit po, fillimisht, të botës, pas ta një tradita të, dhe me thënë, shkëmben mendime, tradita të ndryshme, përvoja të ndryshme. Fillimisht ne udhëtuam deri në Beograd, pastaj në qytetin Timișoara. Ajo që ne u njoftuam, fillimisht u njoftuam me kolegët tanë Maqedonas, dhe pastaj në qytetin Timișoara kemi qenë në një lokacion tjetër, diku të 50 km nga qyteti. Ishte një vend shumë i bukur, një si fshat për rrethin e qytetit Timișoara. Aty, më thonë, kemi qëndruar gjithë, më thonë, 8 ditët, i kemi kaluar aty. Besoj që jemi njoftuar me njerëz të ndryshëm edhe me pjesëmarrësit e tjerë, si nga Italia, Çekia, Estonia. Më thonë, ishte e hera parë për neve që bashkëbisedojmë me shtetas të huaj, si që janë, më thonë, italianët edhe të tjerë. Një ditë kishin pushim edhe në qytetin Timișoara, cila për mua dhe për shumë tjerë, më thonë, ishte pa njohër se qëfar qyteti është. Mirë po, për kundërzi, qyteti ishte shumë i bukur, më thonë, me monumente historike, me ndërtesa, objekte që kishin, më thonë, atë pjesën antike që të ngjanë, më thonë, shumë emocion. Nga Rumania, do me thënë, me që në Rumania është organizuar këtë lloj trajnimi, ka pasur edhe pjestar me siguri të Rumanis. Ka pasur pjestar të Rumanis. Si u pritët ju nga ata? Ne u pritëm shumë mirë, më thënë, ato kanë qenë, më thënë, nga institutu i Rumanian, më thënë, kanë qenë Rumun, mirë po, më thënë, gjithë trajnimi është zhvilluar në gjuhën angleze. Kemi pasur, më thënë, bashkëpunim shumë të mirë me ata, na kanë mikpritur. Si të sash, ajo pjesa kryesore, motivi pse ata e bënë këtë trenim, është njohja ndërmjetrive, shkëmbimi i përvojave të ndryshme. Kjo është bërë në mënyrë më të mirë, me punime, me prezentimet ndryshme grupore, nuk kemi qejmë të izoluar, që unë bashkëpunoj vetëm me shtetasit e mi, po kemi bashkëpunuar me gjithë pjesëmarrësit aty. Edhe lojrat keni zhvilluar së bashku, do të thënë, kohën e pauzës, kohën e kafenesë. Njëkohësisht, gjatë punimeve grupore, gjatë pushimeve për kafe, do të thënë, ne jemi njoftuar më shumë me pjesëmarrësit tjerë. Programi si sa është fillim nuk ka qenë shumë i ngjeshur, kemi pasur shumë kohë të lirë, kemi të merimi me sport, me aktivitete të ndryshme, dhe më thonë aty, jo si kur të eknemir, po është njerëzit, më thonë, nga shtetet tjera, jo, më do të themë se janë më shumë kreativ, më thonë, kanë më shumë, më thonë, gjallëri, dinin shumë lojrat ndryshme, më thonë, dhe e kalonim kohën shumë mirë. Vërejt se për ty ka qenë një eksperiencë, një përvojë e shkëlqyë, në fakt me që në të njëtë në kohë ke përfituar edhe një uritë ndryshme, dhe me thonë, në dobi që do të shërbej në të armë. Me që se ne të dy ishën, thonë, nga, ne të dy si persona mjekësora, po medicinal, tema ishte kunder, më thënë, kishte, më thënë, tema i ka qenë business plan, më thënë, si të hartosh një business plan, duke kontribuar një kosisht për botën e gjelbët. Kemi pasur shumë prezentimet ndryshme, në prezentimi i fundit i cili ka qenë, më thënë, që ne me disa pjesëmarrës tjerë bënëm një grup dhe prezentuam. Për detyre kishim që të të bënim një prezentim të një biznes, të hartëm një biznes plan me gjitha elementet të biznesit, dhe më thonë duke filluar nga ideja deri të mjetet financiare, dhe hartuam atë biznes plan me sukses dhe prezentuam para tjerve. Biznes planin ishte për, më thonë, restorant i gjelbërt në Shkup, me gjitha nevojët që të kontribuojnë, më thonë, që ne tjetë edhe profitabile, një kësisht edhe tjetë edhe vishme për mjedisin njëtësor. Në atë prezentim, më thonë, ditën e fundit, a i prezentim ishte ditën e fundit, dhe erdhën edhe një ekonomist i diplomuar, i cili i ndjekte, më thonë, gjitha prezentimet, dhe shikon të dopsit e biznesit, profitet e biznesit, dhe në qëfëse aj biznes plan, dhe më thënë, është i mirë dhe
është kreativ, mundet që Bashkimi Evropian në përmjet Erasmus Plus mund të ta financoj dhe ta realizoj atë biznes plan. Si u vlerësuat ju? Më thonë, gjithë nuk kishte komision që dhe të zgjedhë, më thonë, prezentimin më të mirë, gjithë prezentuan nga idet më të ndryshme, restorandet e të tjera, gjithë u mirë pritën mirë. Ishin ideja, dhe më thonë, që në të ardhmen mund të zënë vend dhe normal mund të dhe të realizohen? Po, gjithë kushtë, më thonë, gjithë grupë kishte idet ndryshme që, më thonë, kishte knaqësi ti dëgjosh dhe mund të edhe në të ardhmen në qoftë se ke të mira financiare, mund të edhe ti realizosh në varësisht të situatave ekonomike dhe shoqërore. Tani, shoqata Aksi ka në plan që edhe në të ardhmen të vazhdoj të jetë pjesë e trajnimeve që i mundëson në programi Erasmus Plus i Bashkimit Evropian? Shoqësh, më parë ne kemi bashkëpunim të mirë, më thonë, me programin e Bashkimit Evropian Erasmus Plus dhe besoj që në çdo trajnim të radhës ne do të kemi antarë shoqatës të cilët do të shkojnë në trajnime të ndryshme. Është ajo e mirë, si më thënë, për studentët edhe nxënësit është shumë e mirë për shkak se thonë gjithçka është pa pagesë, do të thënë është një mundësi e mirë, do të thënë që shikosh dhe të përfitosh nga këto programet e Bashkimit Evropian. Evropian, po. Usam, ndër aktivitetet më, nëse mund të themi, më në dobi, dhe më thënë, dhe më aktuale që kanë qenë kove të fundit nga shoqata Aksi, çka mund të na veçosh? Ndër aktivitetet, më thënë, më shumë jem të fokusuar të nxënësit e shkollave fillore, si që përmendëm, thënë, bashkëpunimi me shkollën e Dracevës, më thënë, tolerancë ndërfetare dhe të tjera. Bashkëpunim tjetër, dhe më thënë, kemi me shoqatën ekologjike Let's Do It Macedonia. Ato, dhe tani, dhe më thënë, me 9 tetor, si që përmenda, është edhe aktiviteti tradita vazhdon, që më thënë, iftojmë gjithë në qendrën rekreativë sportive në studi Liçan. Me qka mund të veçohet kjo shoqatë? Në fakt, qka e bën të veçantë këtë shoqatë? Duke mos në vlerësuar shëqatët e tjera, mirë po që mund të dalohet nëse mund të themi nga shëqatët e tjera? Ajo që mund të dalohet, dhe më thanë, është shëqatë lokale dhe më ndoj se si shëqatë lokale kemi bërë shumë aktivitetet që cilët shëqatët nështëta më të mëdhaje, që kanë shtriri më të madhe geografike kështu, nuk i kanë bërë, dhe më thanë, gjitha të aktivitetet. Më ndoj se kjo është një sukses i antarëve të shëqatës dhe një vëllënet i mirë atyre kam bërë që ta pasurojnë, më thënë, shëqatën ta. Me hapsirat, si që ndronë shëqata? Aksi ka hapsirat të mjaftueshme për të realizuar të gjithë të aktivitetet? Më thënë, në fillimisht, si gjithdo fillim, më thënë, ka qenë një fështirë, më thënë, kemi pasur kushte, mirë po, tani kemi lokacionin në Studenicanë, është i mirë, më thënë, i plëcon të gjitha kushtet, sidomos për kursën të ndryshme, për prezentimet të ndryshme, për profesor në universitarë cilët i kemi gjithë të muaj. Dhe tani për tani, më thënë, është në gjendje të duhur. Mirë, po mendoj që nuk mjafton vetëm në Studenicanë, ne do të shtrihemi edhe gjitha fshatrat e Karshiakës, në Batinë do të kemi lokacion, në Moranë, që dhe ato të më thonë të mos të ndjejë që ne jemi out në një farë mëndire nga shëqata, sepse edhe vetë emri, apo vetë ne jemi të definuar si Karshiak. Me që e kanë të vështirë dhe ato të interesuar, dhe më thonë që janë nga fshatrat për eth të vindë dheri në Studenicanë. Dheri në Studenicanë. Ndo një plan konkret saj përket shëqatës jo qeveritare, organizatës jo qeveritare Aksi? Po, tani për tani, më thënë, është ajë projekti, tradita vazhdojnë. Ne gjithashtu, më thënë, këtë vit të ri të akademik, do të fillojmë me projektet ndryshme, ato projektet që janë, më thënë, lexo dhe bato përfito për nxënësit e shkollëve mesme, do të vazhdoj, si edhe projekti takime me profesor, gjithashtu do të vazhdoj, në ndërko, gjitha antarët e shëqatës, do të konsultohen ndërmjet vetin, që fse është nevojshme që të kyqemi në ndonjë projekt të ri, do të kishemi dhe besoj që do të kemi sukses edhe në të ardhmen. Cili është ai mesazhi që dhe më thënë të dhënduar shpërndash shikuesve, kryesisht atyre të rinjve, të cilët dëshironin një farë mënyre të kishen në shoqatën Aksi?
Mesazhi, do të thonë që do t'ja kishe drejtuar çdo të riu, është që sa më herët të kiqet në shoqatë, nuk po thonë në aksi mirë, po në çdo shoqatë që afirmon vlera kulturore, arsimore dhe ekologjike, sepse do thonë jo vetëm që kontribon për shoqërinë, për atë rrethin që ti jeton apo për atë shoqatë që ti je antar, mirë po njëkohësisht ke përfitime edhe personale, do thonë të përvoja të ndryshme në gjitha aktivitetet që merr pjesë. Usa, me siguri jam e bindur që disa nga të rinjtë mund të thonë njëkohësisht edhe studimet, por edhe ndjekjen e këtyre aktiviteteve në shoqatë nuk mund të arrish, mirë po ti e rast konkret që njëkohësisht edhe studion dhe je antar i shoqatës. Po, mendoj që me një vullnet të mirë, me një vullnet të mirë dhe me një balans të punëve, më thënë, asaj studimit apo shkollimit mesëm dhe shoqatës, mendoj që ka kohë edhe për aktivitete plus si që janë shoqatat e të tjera. Mirë po, gjatë kohës së lirë, me që ke kohë të lirë, ashtu si që thejnë, nëse din të menagjosh kohën? Nëse din të menagjosh kohën, të nështë. Me qka merë është konkretisht t'i usëm? Gjatë kohës të lirë, më thënë, gjatë shkollës mesme kishë, si gjithë shkollari mesën, ka më shumë të në kohë të lirë. Tani si student nuk e di, koha është me limituar, me kufizuar. Gjatë kohës lirë, më të në ajo preokupimi parë, pas shkollës ka qenë shoqata dhe normalisht aktivitetë sportive me shokët. Si që ndronë raporti ytë me librat, jam e bindur që lezon shumë librat e mjekësis me që atë profile dhe studion, mirë po me librat me tematikat e ndryshme? Ajo, dhe më tonë, e para është, dhe më tonë, mjekësia, kurse literatur tjetër, mundohemi që të lezojmë më shumëti, sidomos me projektin Lezo, Debato, Përfito, i cilë është një projekt, dhe më tonë, që bashkarisht, dhe më gjithë në zënësit e bëjnë atë, dhe individualisht shumë pak në zënës lezojnë, mirë po bashkarisht që se bëndë dojë projekt të këtilë, mendo që më shumë do të ketë sukses. Debatoni ju më brenda në shëqatë, me thënë, ju antarët e shëqatës, debatoni ndë njerë për ndë një temë të caktuar? Po, më thënë, pas gjdo aktiviteti, pas gjdo trajnimi, pas gjdo prezentimi, më thënë, përveç asaj bisedës se a ishte mirë, ku kishte gabime, a kishte gabime, bëjmë edhe, më thënë, edhe debatët ndryshme, si mund të bënat ajo më mirë, a du mund të kemi edhe një projekt tjetër përveç kësaj, më tonë, gjdo muaj vëse që kam bledhje, më tonë, shëqatat, antarët e shëqatës, që ato aktivitet që janë të përmisohen dhe në që se ka nevoj për aktivitet e plus të kishimi në aktivitetet tjera. Mendoj se i tham disa nga aktivitetet, në tonë shta kemi lëshuar diçka... Kryesisht, më tonë, ato... Më kryesoret, për shëqatën jo qeveritare Aksi. Të falemdrojmë shumë që ishe pjesë e misionit të Relax. Dri diku ndave përvojat tua si student, mirë po edhe si antar i kësaj shëqate. Dëshirëm sukses ti gjatë studimave dhe normal edhe si antar i shëqatës Aksi dhe rëpërgjësi kësaj shëqate që të vazhdojmë punën vëndetare që ka, dhe me thënë, që ka bërë deri më tani këto 3 vite. Faleminderit shumë edhe juve për ftesën dhe suksesën në të ardhmen me mision. Faleminderit të ndëruar shikues, ishte kjo të më thënë biseda që zhvilluam këto minuta me tëftuarin tonë në studio, duke cekur disa nga vlerat, disa nga aktivitetet e shoqatave jo qeveritare në përgjithsi, me theksteve çantë shoqatës Aksi. Ju faleminderojmë për vëmendjen tuaj, natën e mirë.